Martin Samaj, Dranja, Madrigale, Parandjen Largimi. Vrapoja nëndrë zhgjandrë trok mi shpinën e breshkës. A ishte madhe si në kone artë rasës e vetë para përmbytjes e dhejot. Edhe pse vedje gjithnjën muaj mi gullohi, shi e qash do sen, si t'ishtë mbështjel gjithë shkaja brenda një indi rezesh. Ndia deri ajrin përvëlluës në fytë, si kur t'i gjenë thera, brijare, e shemë sy, si i hinë ndej shpende shtërpi. Kur kujtoj këtë jermë, nuk lip shpjegim të një andre, por më jepet më rëmu e mbisen dhe e frimor të mbrun me tharin e gjakut tim. Vedia është një shkëputje, edhe ndë, si ndamja e mishit prej ashtit.